Deputeti Partisë Demokratike të Vlorës Bujar Leskaj në kuvendin e Shqipërisë foli për një studim të Bankës Botërore, ndërsa e cilësoi një dështim reformën territoriale që sipas tij përkeqësoi cilësinë e shërbimeve për qytetarin. Leskaj thotë se efektiviteti i autoriteteve vendore është i kufizuar, ai theksoi po ashtu se sipas këtij vrojtimi, kalimi i kompetencave nga qeveria qendrore tek autoritetet vendore ndoshta në substancë ishte një reformë pozitive, por zbatimi ishte problematik. Duke rezultuar në shërbime publike të mangëta në zonat kritike, duke përfshirë furnizimin me ujë, menaxhimin e mbetjeve, transportin publik, arsimin, kujdesin për fëmijët dhe reagimin ndaj fatkeqësive natyrore. Dhe në këtë studim Banka Botërore është në një emërues të përbashkët me një studim të viteve më parë, ndoshta në vitet 2017-2018 të Kontrollit të Lartë të Shtetit apo edhe në një projekt alternativ që ka shpalosur Partia Demokratike përpara zgjedhjeve të vitit 2021 dhe më mbas. Specialistët e Bankës Botërore theksuan se shumica e autoriteteve vendore kanë rezultuar të paafta për të fituar kapacitetin operacional dhe financiar për të menaxhuar dhe për të ofruar këto shërbime në mënyrë të qëndrueshme. Deputeti Bujar Leskaj përmendi si raste tipike bashkitë e Vlorës dhe atë të Selenisës. Dhe shembull tipik ku konkretizohet ky studim për mendimin tim janë bashkitë Vlorë dhe Selenicë, në territoret e të cilave rëndojnë dhjetra probleme dhe nga ku mira qytetarë nuk marrin shërbimet e nevojshme publike. Nga 5 drejtimet kryesore të studimit të Bankës Botërore, unë po citoj 2. Së pari, që citon Banka Botërore, ofrimi i shërbimeve publike ishte i mangët në zonat rurale dhe ndikoi në thellimin e mëtejshëm të pabarazive. Dhe një rekomandim tjetër, një drejtim tjetër, nivelet e larta të ndotjes mbi popullimit dhe planifikimi i mangët po gryejnë cilësinë e jetesës.